Jo, ke radhë. Mos mendo se përdorun situatën me ty fare. Jo, e përdor edhe mirë. Pa, s'është ka se ta për të përdorur, o Brikena. Kam kam me kam me çfarë më lutem. Komunikimi që ku kam dashur të të pyes ti kam marrë përgjigjet. Kemi qenë unë edhe ti kemi fol, ma ke hap dorën, ke thënë ok, në rregull e kuptova. Tash tu bën Mas 4 herë është ai gare? Po mirë, po, a të kuptova, ma e dorën. Po për dysheku? Po dysheku? Po, Ta pra, thash sy që s'jam dakord. S'jam dakord. Mos e përdor bananën kur ma ke jap dorën. Unë e përdor sa du me se s'marr leje ty. Është fjalë që e the ti, se po, thash unë. Ne mos e përdorim, ju të përdorni ju. Pa ja, tash mos pa e përdor, ta thash se kam me kë luj. Kam me kë luj, Brikena. Nuk ti je e fundit listë. Ti je e fundit listë që do lushon. Unë nuk do të thoja, sepse me atë që unë bëj realisht në jetë, unë nuk do të thoja që unë kam një dëshirë që të më marrin bananen, të ma sjellin dhe të ma çojnë prapë aty. Po. Nuk e bëj dot në jetë unë këtë punë. As me shaka nuk e bëj dot. Dëshira ime është kjo. Jo, kam thënë një shembull, me marr një gjë, unë e kam thënë një gjë. Shembulli, po ai ai do shembull tregon aty. Është video aty. Thellësinë e gjës tënde. Prit se ka thënë, prit. Me thënë, ma silli bananë, të me thënë s'pe du bananë, sikur me thënë mi sill syze, s'pe du syze, le prap aty, mi sill prap, me thënë po tërkohë, se ti thëshe, po qysh ne të kemi thënë po, po jo, kam një përgjigje për këtë, o Stine. Kam një përgjigje për këtë. E di pse mendon kjo këtë? Sepse me çka kuptoj unë, kjo është mësu që disa njerëz të shtype me këmbë. Jo, s'është e vërtetë. Tu s'është momenti i duhur. Tu s'është momenti i duhur. S'është, nuk është fare e vërtetë, s'është Ti ke pritur të thosha ha ha sa bukur. Si si thash? Okej. S'thash se ke shtyp këtu. Gjithkush e shtyp. Nuk do të thash se ke S'ke shans me shtyp njeri këtu o Brikena. O Brikena, s'ke shans me shtyp njeri këtu ti. Jam zot me shtyp kërkë me kam, as kurrë në jetë nuk munona me shtyp dikë tjetër, se veç veten time. Ndoshta të ka ret menjen, të ka ret menjen ndoshta. Veç veten time do e shtyp. Ndoshta të ka ret menjen. Po, po, po. Qasje ishte gabim. Përgjigja, se si do shtypësh veten. Unë nuk munona kurrë në jetë me shtyp dikë tjetër. Jo, më sa ta Ai që munohet me shtyp dikë veç veten e shtyp. Bie kundërshtim me veten se si je sjell shumë mirë, je sjell shumë mirë dhe me atë fjali the shumë gjona. Jo, je sjell shumë mirë dhe shiko, ajo përgjigja bie në kundërshtim me sjelljen e mirë që ke bërë, kjo është çështja. Pastaj kush do e gjykoj është jashtë. Po mi po, po. Gjithkush këtu mund ta krijojë mendimin e vet. Absolutisht po, kjo vlen për gjithë. Kjo vlen për gjithë, absolutisht po. Unë them aprovohet. Do ecim me ca pyetje tjera apo se keni me qenë? Vazhdo, vazhdo ti, ta kalojmë ty se ne u lodhëm. Kam një pyetje, kam një pyetje tjetër për Stinën, që dua ta lidh prap me intuitën tënde, me besimin që kam unë te intuita jote. Cili person, po dua vetëm një tek emër. Po. Cili person nga të gjithë banorët që jemi ne këtu mendon se Big Brotheri do e ndryshojë karakterialisht pasi të përfundojë? Ai varet ke personi, s'varet ke unë. Jo, me tënden. Po vëlla, ne unë ne mund të flasim për këtë që jemi tani. Mendon Armiri që do ndryshojë karakterialisht apo cili person mendon? Cili person në Big Brother që është realisht? Je pra, që, Do me thënë, kush i duket personi më i lëkundur që nëpërmjet kësaj sfide dhe kësaj gjëje ndryshon. Lorna. Po, disave që kam vërtet, e kam vërtetu vican, kështu që... Në të ardhmen s'e dim, ne mund të flasim deri tani çka ka ndodhur. Të ardhmen s'e dim se a duhet të pyesësh persona. Ashtu që ta persona që veç që kam Në të njëjtën time deri tani Lorna ka të kush është i lëkundur. Po. Okej, po pra. Do emër tjetër, do emër tjetër. Njëjtë, domethënë. Do emër tjetër. Po, pi fillimit. Do. Do të jap shumë. Trepe. Kam bro. Patjetër. Nuk kam. Vazhdo bro. Unë e kam, po. Ta bëj pyetje. Sa e sinqertë ishe nga dita e parë deri deri ditën?